Jemi në një transmitim të drejtë për drejtë të Zona Zero në Top News, edhe në publicitet vijojnë diskutimet në lidhje me tema mjaftë nxehta. Për te zjarreve, në këtë moment do të ndalemi tek një aksion i policisë, është konsideruar si goditje e një grupi që kishte në synim për të grabitur pikërisht vilat në zona turistike, në Dërmi, Golem, por edhe zona të tjera përgjat vijës bregdetare. Unë, siç e keni parë në pjesën e parë të emisionit, kisha të ftuar dhe kam vetë në këtë moment ish drejtuesin e policisë Shemsi Prenti, na është bashkuar edhe kolegja gazetare nga Top Channel Doriana Bezat. Kënaqësi të kemi në Zona Zero, mirëserdhe. Kënaqësi dhe mua të jem këtu me ju. U trumbetua fort, por për çfarë bëhet fjalë? Në fakt, nuk do guxoja që ta quaja grup kriminal, ashtu siç e ka quajtur policia, janë thjesht tre persona me president më parshëm penal, të cilët pas hetimeve, policia e Durrësit, por edhe e Himarës, ka vërtetuar se janë autor të disa vjedhjeve në këto qytete, por edhe në qytetin e Kavajës, dhe fal pamjeve të kamerave të sigurisë, por edhe hetimeve në rrugë të tjera të policisë, janë mundur të identifikohen tre persona, dy prej të cilëve ranë në pranga, ndërsa i treti është ende në kërkim, si dhe ju janë sekuestruar shumë monetare, deri në 3000 euro dhe disa valuta të tjera të huaja dhe lekë shqiptare, po ashtu dhe pajisje që ata kanë përdorur gjatë kryerjes së këtyre vjedhjeve që vërtetojnë autorsinë e tyre në këto ngjarje për të cilat ata janë të dyshuar. Aktualisht vetëm 3000 euro janë sekuestruar. Po në vjedhje të mëparshme sa për llogaritet dëmi që kanë kryer tash të quajturit si grup? Në fakt, është fenomen i përsëritur i vjedhjeve të banesave, po edhe të vjedhjes në format të tjera, jo vetëm të banesave, edhe të bizneseve apo të makinave, sendeve me vlerë. Janë persona përsëritës dhe gjithçka vjen nga niveli i ulët i ekonomisë personale, familjare që ata kanë. Shumat monetare të cilat vide në këto raste nuk janë domethënëse, janë shumat vogla monetare, deri në 10.000-20.000 euro mund të kenë marrë në të gjitha shtëpit, por sigurisht që vjedhjet përkojnë në vitin e kaluar, domethënë sipas informacionit zyrtar që dha policia e Vlorës, për rastin e Himarës, vjedhjet janë regjistruar në vitin 2022, pra një vit më përpara, dhe sigurisht lekët janë shpenzuar, duke qenë se ishin tre persona, plus që ata kanë investuar edhe në format të tjera për të mundur të thyejnë këto vila, thyejnë banesat për të futur, duke blerë pajisje të posaçme, duke prishur kamerat e sigurisë në mënyrë që të mos identifikohen. Dhe fenomeni i vjedhjes është i tillë që të gjithë personat, pavarësisht se arrestohen, kryejnë dënimin për këtë vepër penale, ata janë gjithmonë përsëritës. Kemi pasur raste edhe të dëmiturve të angazhuar në këtë aktivitet kriminal, të nxitur nga të rritur, por jo vetëm, edhe si një veprim i pavarur i tyre, duke përfituar nga mosha e tyre e mitur dhe duke përfituar nga fakti që për shkak të moshës. Nuk kryejnë burg, ata janë përsëritës dhe kemi pasur raste të pak të qytetin e Tiranës që një individ i mitur ishte përgjegjës për më shumë se 300 vjedhje. Dhe kjo është pothuajse kudo. Të gjithë personat që kryejnë veprën penale të vjedhjes janë përsëritës. Në 6 muajin e parë të këtij viti janë regjistruar gjithsej në të gjithë vendin 265 vjedhje, nga të cilat policia ka mundur të zbardhë 190 raste dhe të vërë në pranga 200 autor. Në krahasim me një vit më parë kemi një trend ulës të vjedhjeve, megjithatë nuk mund të themi në makro se kemi një ulje të këtij fenomeni, sepse muajt e verës gjithmonë pësojnë një rritje. Personat të cilët kryejnë veprën penale të vjedhjes shfrytëzojnë faktin që shumë qytetarë largohen nga banesat e tyre për të shkuar me pushime dhe vjedhin shtëpitë që ata lënë në qytetet ku janë rezident, por kemi dhe fenomenin tjetër, që ata zhvendosen në bregdet, ku shumicën e kohës qytetarët e kalojnë në përbare apo pranë plazhit dhe shtëpitë e tyre mbeten të boshatisura, nuk kanë nivele sigurie si rezidencat e tyre, për këtë arsye është më lehtë për këta autorë që të hynë brenda banesave dhe të vjedhin sende me vlerë ose dhe pajisje elektroshtëpiake ndonjëherë. E qartë, zoti Prenti, nisur nga rasti i fundit, por edhe të tjera që solli në vëmendje kolega Bezat, varfëria i nxit më shumë të vjedhin këto grupe apo edhe të rinj? Së pari do të shprehë konsideratat maksimale për raportet nga terreni që sjell në vëmendje të opinionit publik Doriana Bezat. Edhe ndërkohë që do të trajtoj problemin pak ndryshe nga Doriana, pak të për këtë rastin e. Grupi i vjedhësve, adoleshentë kryesisht, edhe pak moshat reja,
që vjedhin shtëpijat e të pasurve në Itali, në Gjermani, në Spanjë, ne i quajmë skiftera. Ne shqiptarët ju kemi vënë epitetin skifter. Këtu në Shqipëri tani po quhet organizatë kriminale, grup kriminal, sa kishte trajtuar dhe ministri i brendshëm, që u godit një grup i strukturuar kriminal për vjedhjen e banesave etj. Unë këto do ta quaj një grup sorrash, jo skifter, po sorr, as sorra nuk do të quaj. Të merremi ne një emision televiziv dhe ministri i brendshëm gjithë ditën në gjithë mediat duke komentuar që është bërë nami, që është goditur një grup kriminal për që vidh të shtëpijat, edhe duhet shprehen pastaj në rrjetet sociale, qytetarët kanë shprehur keqardhjen sepse kanë gjetë kaq pak euro te vilat e të pasur. Por në fakt rezulton që ato nuk janë vilat të pasur, se në të vilat e të pasur ne gjetëm 700.000 euro vetëm një pastruse i mori. Imagjino po të ishte grup skifterash, ki që kanë garbitur shtëpijat, do kishin nxjerr miliona euro dhe do kishin gjetur dhe kontrolluar vilat e ministrave, siç ndodhi me vilën e Damian Gjignori që u vodën mbi 3 milion euro dhe u trajtuar që u vodh pensioni i mamas. Këto histori vjedhjesh është mirë të mos i trajtojmë fare, sepse ministri, po tisha unë këshilltar i ministrit. Nuk i trajtojmë në funksion të deklaratave të ministrit. Jo, jo. Por është një shqetësim për ata që kanë një apartament. Shqipëria sot aktualisht nuk ka shqetësim vjedhjet e ndacakve dhe të varfanjakve atyre që diskutojnë kafshatën. Shqipëria është shqetësimi atyre që grabisin rrugë, i atyre që futën me pistolet dhe grabisin qendrat e këmbimit valutor. E qartë, ju po përmendni qoftë edhe vilat e të pasurve që kanë sisteme sigurie, ndërkohë apartamentet të tjera në bregdet, pikërisht, janë të rezikuar. Ministri sot ka komentuar që është goditur një grup që ka bërë 200 vjedhje, 300 vjedhje me shifra. Pra në një kohë kur ne tani tre hajdutve ordinerë, nuk mund të vendosim faturën për 200 vjedhje banesash. Mund të jenë vjedhur 200 banesa, po nuk i kanë vjedhur këto 3. Po tani të dalim dhe të manipulojmë opinionin publik, që këto 3 persona kanë vjedhur 200 shtëpijat pasurish, pse do ministrit bëjë reklam për se janë goditur 3 hajdut, kjo s'shkon. Se ministrit qoft larg, mund të ndodhë nesër një ngjarje e rëndë, që nuk zbulohet fare, dhe a do dal ministrit bëjë koment? Kam vetët për të provuar më pas. A do dal bëjë koment? Edhe në momentin që do të shkojnë në gjykatë. A do dal... Ministri ka kërkuar që vëllezërit Raja të shkojnë në burg. Që kur ka marrë detyrën. Vëllezërit Raja këtu janë, në Shqipëri. Pse nuk shkojnë në burg? Ne bëhemi pak serioz. Unë nuk kam asgjë me vëllezërit Raja. S'kam asgjë edhe me ministrin. Janë në kërkim ata, nëse e dini vendodhjen, mund t'ja përcjellni informacionin. E di policia e ballë, unë jam jashtë policisë. Kur kam qenë? Edhe si qytetar ata kanë të informojnë. E din balla që e kam pas bërë. Balla sidomos e di mirë, se unë kam qenë drejtori policisë në Elbasan. A i ka qenë politikan e din mirë, po ta pyës ishe di shumë mirë. E din edhe se qëfar përgjigju kam dhanë dhe vrasësve. E din a i. Pra unë nuk trembem nga kjo. Unë jam njeri unë nga oficerët e policisë që kam provuar dorheqen, me krenari duke denoncuar korupcionin dhe vjedhjen. Kështu që balla me mund nuk përballet dot. Në pikpamje të predispozicionit, ndëshmërisë, përkushtimit dhe profesionalizmit për të përballur me kriminalitetin. Unë sot thash, nëse unë do isha këshilltari i ballës, nëse do isha, nëse normalisht që unë edhe po të më thrasa i shkoj, do t'i thoja mos e përmend fare këtë sukses të jashtë zakonshëm të goditis e një grupi hajdutë. Me kupton? Pra du t'jemi serios. Gjithsesi, këj fenomen i vjedhjes së banesave është shqetësus për qytetarët e thjeshtë, është shqetësus sepse grupi hajdutave shkon e vjedhë dhe lopën me cilin u shqetë një familje me 7 kalamaj. Është shqetësus që shkon i vjedhë hajduti, shkon e vjedhë dhe delet edhe shkon i qoka kasapi. Për tërë natën edhe i shetë edhe fitoj një dorë leket lepa bukë. Kjo është shqetësim e mamë. Po të thëmi na që ishte shqetësim se një grup hajdut është kanë shku e kanë vjedhë vilat në bregdet, vilat e uthejzve shqiptar, unë profesionalisht dhe nga profesionit që mbuloj nuk me lejohet. Po unë ku të gjejt va vjedhin të gjithve, si qytetar, ku të gjejt va krehin të gjithve. Për faktin sepse, i kanë të gjitha pa djerës. Po ka u banë këto ministra që dërin dje ishin pa bukë? Ka u banë me vila nga 1 milion euro në palas? Ku i morën? Ku i morën? Pra, a du të shqetsot? Ne du të shqetsot. Shqetsimi është për qytetarët, pa vila të tila janë me sisteme sigurie. Të dy ne, të tre dim që nuk preken. Po pëso vodhen? Raste shumë tralla. Po pse u preken? Po letani me sisteme sigurie janë dhe bankat. Ne nuk do flasim për sistemin e sigurisë. Ne do flasim për fenomenin dhe për qëfar du të shqetsomi ne. Unë të thash si qytetar, e du të va vjedhin ministrave gjithë vilat.
si ish oficer policie shprek e qardhjen, se përse ministri brendshëm trumbeton me të madhe si një sukses shumë të madh, suksesin e goditjes e një grupi hajdutave. Në një kohë kur ne kemi 22 atentate të vitit 2022 dhe 18 të vitit 2023, të pas bardhur afare, pas edhe një provë të vetme. Për këtë ministri duhet zhvilloj një analizë, po masi të kaloj të nxehti, se është shumë nxehtë. Janë freskohet koha. Janë zjarrit fokus këto. Të freskohet koha, të ulet me gjithë specialistët e policisë, të inaugurojë dhe strukturën e re të policisë që po e implementojnë me ngadalë. Problemi qëndron çfarë ndryshimesh do të cilin. Nëse ne nuk do të kemi implementuar një strukturë të plotësuar organikisht me të gjithë drejtorët, shefat e sektorëve, shefat e seksioneve, organiken e plot, që të shkojmë deri te goditja edhe të gjurmimi i kriminalitetit, kryesisht atyre veprave të rënda që veshin nënat në të zeza, edhe që krijojnë problematik për pasigurinë në vend, kjo është aja e rendit dhe sigurisë publike. Ne kemi propaganduar 10 vjet policia që duam, kontrolli i territorit. Ne policinë që duam nuk e ngritëm dhe kontrollin e territorit e mbajtën gjithmonë në kontroll bandat dhe grupet e strukturave kriminale. Ky është shqetësim. Unë do të thoja, po për këtë po, nëse do organizohet një panel e organizatës policisë, duke ftuar dhe ishët, unë do të jap mendimet e mia. Po unë nuk mund të jap mendimin që qendra më e inkriminuar në Shqipëri, rajoni i Fushkruis, Niklës, edhe Bubqit, tjetër dje, të ngelet me një post policie me 12 policë. Atje ku merën e jepën në Elbasan vrasës me pagesë nga të katër anët. Po pse, kështu do të vendohet, vazhdojmë në ta... Krejt e qartë. Dhe me shumë kolegë të uaj, unë shqetësom për organizatën e policisë që është 12.000 punojnës. Dhe për tekat e 1, 2, 3 ose 5 vetave, duhet të inkriminohet gjithë organizata policisë dhe themi ne që organizata policisë nuk bënë detyrën, e bëjnë më detyrën, pa e kuptoni tani, organizata policisë... Çështja e menaxhimit, do të ketë një strukturim, është diskutuar shumë, në fakt rajoni Fushkruese edhe për shkak të kriminalitetit të shtuar e nga ana tjetër me një stacion policor. Në fakt që prej një qeshori ka nisur implementimi i strukturës së re të policisë, por për pjesën e Fushkruajës nuk ka ndryshime domethënëse përveç faktit që ka ardhur në menaxhimin e drejtorisë Tiranës, në më përpara ka qenë në menaxhimin e drejtorisë policisë në Durrës, tashmë ka ardhur në menaxhimin e drejtorisë. Jam fal, është gjithë komisariati i Krujës, ka kaluar Kruja. Administrativisht në qarkun e Tiranës. Po, ka ardhur në qarkun e Tiranës, po ndryshime domethënëse nuk ka as në numrin e policisë, as në mënyrën e organikës së saj, do vazhdoj të jetë e njëjta gjë, pavarësisht se situata e fundit ku u përfshin edhe Fisi Raja dhe solli dhe ndryshime jo vetëm në komisariatin e Krujës, por edhe në ministrin e brëndshëm, zvëndësimin e ministrit të brëndshëm, ka një vëmendje të shtuar tashmë, por të shohim se sa do të zgjasë, sa do të zgjasë atë mbarë nga... Ne duhem të shohim, zonja Bezat, të mirë kuptohemi, unë do të kënaqem dhe realisht e mbështes plotësisht leadershipin e ri drejtor Romullakun, sepse ai çështë vërteta ka një qasje tjetër. Problemi është që politika të lidh kambët, të thotë që t'jap një detyrë edhe të lënë të ngelesh në kuadrin e burokracinave, se po nuk të lanë iniciativën, por sot leadershipi nuk duhet bërë vetëm, duhet me një kabinet të fortë dhe të merret në dorë rajonet e inkriminuara me specifikat e kriminalitetit, të ngrihet struktura për t'ju përgjigjur, se ne mirë që nuk ngrem struktura për ta paraprirë kriminalitetin si pas qasjeve të reja që ndodhin në gjithë botën. Problemi që ndronë që masi është inkriminuar një zonë, kjo është shumë e thjeshtë, masi është inkriminuar të pak të ndutë kaq vite, ne s'kemi ngritu një strategji për të ngritu një strukturë dhe për të ndërtuar një taktik dhe formë për të luftuar kriminalitetin. Kjo është shqetësuese. Struktura e re e policisë të pothuaja që e ka lënë komisariatin si ç'është. Ndryshuan vetëm emrat, kemi dhe një ndryshim të ministrit dhe një vëmendje të shtuar pas këtij incidenti. Do të shohim nëse kjo vëmendje do të zgjasë në kohë apo sa të bjerë kjo zhurma e incidentit të ndodhur që u filmua dhe u bë viral kudo. Ndërkohë nga postimet e shpeshta, ishte thënë që vetë ishte deklaruar nga zoti Balla që nuk do ta shohim shpesh, duket shumë i pranishëm në fakt që nga momenti kur mori detyrën e ministrit të brendshëm, qoftë me dalje mediatike, por edhe me postime në rrjetet sociale dhe më tepër duket se po trumbetohen operacionet anti-kanabis, qoftë edhe kur sekuestrohen dhe zgjësohen një numër
relativisht i vogël rënjësh kanabis. Në fakt, unë e kam ndjekur deklaratën e tij në momentin kur mori detyrën, që tha ka folur mjaftueshëm në momentin kur ishte deputet, dhe tashmë si ministri i brendshëm nuk do të jetë i pranishëm, por do të shikoj linjën e tij brenda ministrisë së brendshme, gjë e cila edhe para kësaj deklarate nuk ishte. Pra ish kohë sa fliste për kapjen e dy shpërndarësve të drogës në Elbasan, nuk isha pritshmëri se do ta mbante fjalën dhe kjo ndodhi. Në ditë ne kemi 5-6 reagime të ministrit, gjithmonë i shoqëruar me ekipin e tij, por asnjëherë ball për ball gazetarëve ne nuk kemi pasur mundësinë që t'i drejtojmë pyetjet drejt për drejtë ministrit të brendshëm për çështjet të cilat kërkojnë vëmendjen e opinionit publik. Megjithatë, në ajsa kemi ne informacione dhe ajsa ai ka publikuar edhe në porositë që është dhënë me dyert të mbyllura punojësit të policisë së shtetit, kanabisi dhe rjeti i shpërndarësve të drogës është në vëmendje të ministrit dhe ka kërkuar një punë më serioze të policisë, pasi sipas tij këto janë krime që impaktojnë drejt për drejt qytetarët, më shumë se sa zbardja e një atentati apo goditja e një grupi kriminal. Krimet të tilla si shpërndarja e drogës afër shkollave apo dëmtimi i pasurisë individuale të njeriu, si vidhja e makinave, vidhja e banesave që po diskutojmë pak më herët, impaktojnë drejt për drejt ekonominë familjare të qytetarëve, dhe këtij lloj krimi ai ka kërkuar më shumë seriozitet nga policia për ta ndëshkuar. Nëse do ndryshosh, kam një ndërhyrje. Jemi në përfundimet e të minutazhit. E kam pak sekonda. Sot është transmetuar 5.149 bim rënë narkotike, lëndë narkotike në rajonin e Shkodrës dhe të Mirditës. Qytetërisht nuk ka asnjë person përgjegjës. Ore, mos mbin vetë ta? Kanabis sativa mbin vetë? Është për opinionin publik. Pra, e kupton, nuk është goditje kundër kriminalitetit. Është reklam. Sepse, kultivimi ka qenë i planifikuar, grupët që kanë mbledhur vota, jenë lejuar të mbjellin. Si gazetare se them do të? Po e them unë, përse unë e kam denoncuar publikisht këta. Janë në toka që nuk kanë pronësi, janë në male, janë në zona... Në toka me pronësi dhe në toka pa pronësi. Dhe unë po të them, pra, nëse keni vënre, mas i maruan zgjedhjet, ka filluar fortuna e goditjes. Pra, edhe gjithdo dit nga 3.000-5.000, ku janë autorët? Mbin vetë kanabis sativa? Në zonën e Veriut? Pse nuk goditet njuk? S'kemi goditet njuk. Ka plot. Plot. Malësia e Krujës, Thiri, Vlora, gjithë kanë. Pse nuk vazhdo goditet? Pse atërë? Pse? Nuk t'ju e fituar me kanabisin? Atërë, unë po të themë, përse, për po e bëj pytje për balën, Ju e keni edhe një ide, pse? Po e kam pra ide. Atër, mund da e thoni. Po të da them pra, unë them që nëse ne do të vazhdojmë të bëjmë reklam se po asgjësojmë me djegje 5.000 rënë bim kanabis sativa në dit, atëre, misioni i policis është të korrim hashashin dhe të djegim, apo të godasim ata që kultivojnë në mënyrë paliqme. Se tani edhe e kemi legalizuar. Akoma jo. Po është legalizuar pjesa që do të jepet me licencë. Pikërisht. Këto nuk e kemi legalizuar. Atëherë pse nuk shkojnë autorët? Nuk shkojnë autorët, sepse me autorët ka një kontratë. Do të zgjësoj parcelën me 700 rajnë dhe do mbajsh ata me 2000 rajnë. Pra unë do t'jap treguesit e punës, ti do të vazhdojsh të morrësh prodhimin nga parcela e madhe. Kjo është. Ideja është e tillë. Nëse ministri... Qartë, nëse janë gjitha këto informacione, ju duhet i denonconi. I kam denoncu masë. Për te i faktit që pe bëjt publikisht. Pa nuk quhet denoncim ki. Jo, gjithmoni një si kërësisht hetimet. Opse ti me ndonë që unë do rrinë për dyrët e prokurisë dhe gjukatës duke bërë denoncime? Êshtë në interes publik. Po interes publik nuk e ka vetë me mu, interesi publiku e ka dhe me ty, e ka dhe me... Nëse unë do t'i dija këto, do t'i denoncoja. Ore, kupto tani që kryet plaku që denoncoj kultivimin e bime narkotike, e tje mori plumin mas balit me gjithjalin, e kuptoni tani që aflija i të folë. Këtë denoncimin publik, ta garantoj të sigur që e bëjnë të gjithë. Problemi që ndronë sa vihet në levizje, edhe a vihet në levizje për të goditur... për të goditur kriminalitetin, apo për të bërë reklamen. Unë jam duke të thënë që po bëhet për të bërë reklamen. Dhe normalisht, unë jam anti-reklam. Dhe ju thash në fillim të emisionit, jepja shtëllungën e tymit kryeministit, që të thot turistëve, ju ftoj në Vlorën e Bukur, se kur i shtronë 200 metra rrugë asfalt, e nxjerr kryeministri
bashkë me Ballukun dhe e nxjerrin në reklam. T'ia japin edhe djegën e plerave. Pra, a t'ia japin edhe kultivimin? Po t'i japin dhe autorët. Zoti Prenti, Zonja Blezat, falenderoj që ishit në Zona Zero. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Vioni, të qëndroni me ne.